Dhe më gjërësisht do diskutojmë në lidhje me ekonominë e Kosovës me zotin Shkubin Misini, ekspert ekonomie. Zotin Misini, përshëndetje, mirë se erdhët. Përshëndetje. Sigur se ndoqëm nga kronika, ekonomia e Kosovës vjoj zgjerimin edhe për gjatë vitit 2025 me një hap prej 3.85%, pavarësisht se për gjatë gjithë vitit 2025 Kosova ishte pa një qeveri funksionale. Është një rritje në mendimin tuaj që realisht është përkthyer në mirëqenie? Jo, nuk është kthyer në mirëqenie, sepse rritja ekonomike e Kosovës varet kryesisht në konsum. Dhe në ky konsum po eksporton paran në vendet e tjera. Nuk po rrin paraja brenda vendit, po eksportohet jashtë vendit. Ne kemi një diferencë shumë të madhe të bilancit tregtar, kështu që drejt për drejt këto mjete financiare përshkojnë drejt konsumit dhe rritja ekonomike nuk përkthehet çdo herë në mirëqenien socioekonomike të qytetarëve. Kemi pas rastin e këtë vendeve të Ballkanit Perëndimor kanë rritje ekonomike, por nuk është përkthyer në mirëqenien sociale e ekonomike të qytetarëve të Ballkanit Perëndimor. Edhe kjo Kosova varësisht prej cilëve indikatorëve të rritet ekonomia. Nëse rritet vetëm prej konsumit dhe ki rritje dhe mburresh me rritje të tillë, nuk qëndron, sepse ne kemi që kur diferenca e bilancit tregtar tu të thellohet më shumë, ti e ka varfron vendin, jo ka zhvillon ekonominë e vendit, sepse ti pasuron vendet më të tjera të cilët ne morëm me import nga ato shtete. Dhe pikërisht për një gjë të tillë, shumica e bizneseve në Kosovë, sot sidomos këto të ndërtimit, bojnë tregti si në kohët e lashta me këmbime, për shkak mungesës së keshut. Ndërkohë, zotin Misini, edhe tani me sa duket situata nuk është shumë e mirë krahasuar me 2025-ën gjithmonë për sa i përket politikës, por të shpresojmë se do të zgjidhet shumë shpejt. Çfarë ndodh me fondet e ndryshme që qeveria e Kosovës, pushteti vendor, bizneset, qytetarët duhet marrin? Gjithçka është e bllokuar dhe mund të jetë lajm i mirë miratimi i buxhetit paktën? Po, miratimi i buxhetit kuvendit në Kosovës ka qenë emergjent për arsye se kanë pas i kalu disa marrëveshje ndërkombëtare. Dhe për një gjë të tillë, domethënë edhe opozita, nuk ka bërë shumë diskutime në këtë pjesë dhe ka kaluar në një fazë të emergjent. Mirë po, problemi qëndron që shumica e biznesit më parë isha në një debat televiziv me disa agjencione dhe odat ekonomike të Kosovës, dhe ata e paraqesin shqetësimin që kurkush nuk është të konsultu me ta. Dhe derisa nuk konsultohet askush me ta, domethënë vendimet të prera dhe ad hoc merr vetëm kryeministri. Për shembull, ndarjen e buxhetore të kryeministrit, hapjen e ministrive të reja pa projekcion buxhetor, domethënë rrit shpenzimet publike dhe ne e dimë që ne jemi vendi më i varfër në rajon. Domethënë me pjesë të Evropës dhe tash nuk e kemi komoditetin ne të hapim ministri të reja, sepse numri i ministrive, rritja e numrit të ministrive kur është një paradoks shumë i madh kur kemi të kurrë të popullsisë. Domethënë Zvicra me mbi 9 milion banor i ka 7 ministri, Kosova po prin me 19 ministri, cila është ideja që me rrit numrin e ministrive kur kemi të kurrë të popullsisë. Nuk përkthehet në eficiencë. No, absolutisht, sepse numri i ministrive ne kemi pas kur kanë qenë pazaret politike të partive që kanë qenë më herët në pushtet, kur kanë qenë një numër shumë i madh i zëvendës kryeministrave, ministrave, për shkak pazareve politike të tyre. Mirë po, të ky derisa ky e ka vetë qeverisin e vet me mbi 51% të votave, është shumë e çuditshme që rrit numrin e ministrive dhe pikërisht ky ka ardhur në pushtet me faktin që mi ul shpenzimet publike, me të kur numrin e ministrive përkatëse, mos me keq përdor. Mirë po në situata pa projekcion buxhetor dhe jep mundësi dhe jep të drejtë ministrit financave të ndaj pjesë financiare, pa ndonjë plan gjeostrategjik projekcione buxhetore, kjo lën me nënkuptu që i ka dy arsye. Arsyeja e parë është keq përdorimi i mjeteve financiare dhe arsyeja e dytë është punësimi i militantëve partijak për me dalë
në rezultatet më vonshme, do më pas një viti me thonë që ne kemi rrit numrin e të punësume, sepse aje dëmë vetë kryeministri që numri të punësuve nuk është në rritje sipër, bizneset janë të larguar të madhe, është një farë humbje e shpresës dhe një farë edhe tek bizneset edhe tek qytetarët janë zhgënjur qytetarët shumë të madhe, sepse interesi politikanëve kosovar nuk është interesi qytetarëve dhe zgjidhja e problemeve të qytetarëve për të cilën ata paguën, por është interesi komplet klanist i grupeve të caktuar të tyre. Ndërkohë, zoti Mesini, në mbledhjen e fundit online, qeveria e Kosovës zhvilloi, janë ndërmarrë disa vendime kryesisht që kanë fokus rritjen ekonomike, mbështetjen, më saktë ringritjen apo ringjalljen ekonomike, bëhet fjalë për një fond në vlerën e 1,67 milion eurove. Është i mjaftueshëm një fond i tillë, ndërkohë buxheti është në total rreth 4 miliard euro në Kosovë, 1,67 milion euro. Çfarë mund bëjnë për të ringritur ekonominë? Kjo është një nismë mirë, po mjetet e destinuara ne ende nuk i dim, po as nuk besoj që i dinë edhe ministrat përkatës që janë në mbrana kabinetit të tyre, sepse këtë e den vetëm kryeministri. Do të thonë vendimet i merr vetëm një njeri. Do të thonë ajo është kryeministri i Kosovës, kurse këta tjerët janë vetëm sa për me qenë në punë të detyrës, po në ekzekutim mirët vetëm krejt kryeministri, për arsye se ministrat nuk pyetën fare. Kjo është e mirë, një nismë e mirë, po ne e dim që kryeministri, veprimet e tij, kryeministrit kohë më parë, viteve më parë, ka një farforme kur ka ardhur koha e zgjedhjeve, ky ka shpërndar mjete financiare, që i bjen keq përdorim të detyrës zyrtare, sipas kodit penal të Republikës Kosovës, neni 323. Do të thonë thjesht gjasat janë për me shku në zgjedhje dhe këto mjete financiare, do të thonë i shpërndan, dhe besim ta shohim se a do të jetë këto mjete financiare të ndara sipas grupit klanist të bizneseve të cilat e kanë sponsorizuar gjatë zgjedhjeve, apo do të jetë në mënyrë reale rishpërndarja e tyre sipas kërkesës dhe nevojës së bizneseve, sidomos bizneseve prodhuese. Mirë po, dy strategjitë të cilën shpërndan mjete financiare kryeministri është për shkak të problemeve ekonomike që kemi në vend, për shkak mungesës së investimeve të huaja që kemi në vend, për shkak mungesës së zgjerimit të bizneseve kosovare dhe largimin e tyre në vendet e tjera, kryeministri vendos që për me pas një rritje konstante ekonomike, ai lëshon parën në qarkullim. Dhe kur lëshon parën në qarkullim, pe kemi rritjen ekonomike po na del 3.2, 3.3 etj, sepse ne kjo e dim që nuk ka alternativë tjetër, alternativa vetme edhe po mburret me shpërndarjen e mjeteve financiare të cilën e jep. Mirë po, sot këto mjete financiare zgjidhin përkohësisht një problematik. Mirë po, nuk kanë qëndrueshmëri. Kjo shpërndarje e mjeteve financiare s'ka produktivitet dhe s'ka impakt në periudha afatmesëm dhe afatgjatë. Dhe pikërisht frika është që në rishpërndarjen e këtyre mjeteve financiare për disa biznese, kategoritë e bizneseve, për të cilat vetëm kryeministri e din aktualisht, se si dim as vetë ministrat nuk e dini gjë të tillë, vjen me nënkuptu që herat e kaluara ka qenë në mënyrë selektive, domethënë selektive kuadër të grupit të interesit që kanë pas që kanë furnizues të mjeteve financiare për fushat zgjedhore në televizijat vendosje dhe nuk kanë qenë transparent, nuk i kanë shpërndarë në mënyrën e duhur, domethënë që qytetarët, bizneset konkretisht të kenë qasje të gjitha, po janë në mënyrë selektive. Dhe të them të drejtën, shpresat i kemi humbur gjitha për arsye se fjalitë e tij janë diçka kontraverse me ato çka vepron. Veprimi i tij është këtë tjetër në raport me atë çka thot. Dhe mbetet të shifët se si do të veprojë me tutje, mirë po eksperienca na thotë që mjetet financiare ju ndohen një grupi të caktuar të bizneseve të cilat kanë sponsorizuar gjatë fushatës zgjedhore, duke pas parasysh që ne jemi
një farforme kanë fillu fushata zgjedhore në Kosovë, se si do të vepraj me tutje mbetet të shifet edhe në vazhdim nga gjykata kushtetuese e Kosovës dhe nga arena ndërkombëtare, për arsye se impakt kanë edhe përfaqësuesit e Bashkimit Evropian në impaktin që mund ta kenë tek zyra tek gjykata kushtetuese, jo tek kryeministri, por tek gjykata kushtetuese, varësisht se çfarë vendimi do të merr gjykata kushtetuese. Ndërkohë, zoti Mesini, fondet e tjera rrezikojnë realisht fondi i rritjes. Ne folëm për këtë nismë në qeverisë Kosovës që është në vlera tepër të ulta, 1.67 milion euro, por plani i rritjes për vendet e Ballkanit Perëndimor vetëm për Kosovën parashikon rreth 880 milion euro, nëse nuk gaboj, një shifër shumë e lartë, dhe a rrezikon realisht Kosova për shkak të ngërçit politik, mos funksionimit qeverisë dhe të parlamentit të mos përfitoj asgjë nga këto fonde që realisht do të ishin shumë të mira për ekonominë? Po, është e vërtet, dhe më thënë, dikun parafërsisht 882 milion euro për kokë banori, Kosova mësë që shumë të i përfiton nga vendet e Ballkanit Perëndimor. Plani i rritjes që ka qenë plani i rritjes për i Bashkimit Evropian, fondi i cili është ndarë për rritjen ekonomike dhe reformat të cilat do t'i marrin vendet e Ballkanit Perëndimor. Disa shtete të Ballkanit Perëndimor e kanë shfrytzuar një gjë të tillë, disa ende jo, disa ende as fazën e parë nuk e kanë marrë, domethënë këstin e parë në farforme ta quaj kështu. Andaj po, është domethënë mundësit për me humb një pjesë të tyre e kemi të madhe, domethënë dikon parafërsisht mbi 8 milion euro, 7.8 milion euro i kemi humb nga kjo vlerë, për arsye se janë disa deadline e kohë kur s'mundesh me realizu, e dyta janë disa reforma të cilat ty dush me praktiku, me bë reforma për me marrë pjesën e dytë të tretë të mjeteve financiare. Kosova ka periudhën shumë të shkurtë, sepse kjo parashihet të qenë ky plan 2024-2027, ne jemi në 2026, nëse shkojmë në zgjedhje, domethënë mund kemi të vanesa një pas njëshme, nëse shkojmë zgjedhje përsëri na këstin e para mund ta marrim në varësisht se kur shkojmë, varësisht për vendimit të gjykatës kushtetuese, po nëse vendos shumë shpejt gjykata kushtetuese që të shkojmë zgjedhje, e mos shkojmë në korrekt ose në ngushtë zgjedhje, atëherë ne kemi me humbjet e financiare, duke pas parasysh se edhe kemi inflacion të vazhdueshëm. Dhe në qoftë se një projekt ka mujt më realizu 2 vite më parë me një vlerë për shembull 100.000 euro, sot ai projekt nuk mundet më realizu, domethënë me çato 100.000 euro për shkak të inflacionit. Domethënë do të mjashtu edhe një 20%, 30% për më kriju çaj projekt. Por ashtu reformat për me realizu disa reforma ne jemi shumë mrapa në këtë drejtim dhe pikrisht janë politikanët pa përgjegjshëm, jo kompetent, jo profesional, të cilët interesi i tyre është vetëm interesi personal dhe ambicit e tyre personale, egot e tyre personale, duke qurë në vendin në një krizë edhe me tutje thellë. Është vend i çuditëra Kosova. Me të vërtetë kemi ardhur në një situatë që nuk e dim nëse e pyet ndonjë biznes ose ndonjë qytetar të thjesht ose ndonjë mjek të cilët ka një qëndrueshmëri financiare, askush nuk din me ta bëni plan ose një objektiv në periudhën afatmesëm dhe afatgjatë. Për arsye, këtë problemi kryesor që ndron tek institucionet që janë inekzistente në funksionalizim të saj. E pa rritjen e çmimit të derivateve të naftës, domethënë kishke pompë të benzinës të cila derivati i naftës lëvizke 20 cent më shumë ose 25 cent më shumë se sa një kompani tjetër, që diferenca e tyre ishte 200-300 metra, domethënë autoriteti i konkurrencës ishte inekzistent në këtë drejtim dhe institucionet në farforme kur e shohim që 5 herë kemi pas zgjedhje brenda një viti, atëherë edhe vetë shërbysit administrativ nuk janë shumë të përgjegjshëm sepse e shohin që nuk ndëshkon kurkush. Domethënë gjykatësit, prokurorët në nivele institucionale, Këshillin Prokurorial, Këshillin Gjyqësor të Kosovës janë të kapur në farforme dhe janë inekzistent. Domethënë dush me qenë një person i korruptum që
që t'jesh në rregull. Për ndryshe, ligji funksionon vetëm për qytetarët e thjeshtë. Për këta ekipën, grupin të cilën janë të lidhur me sistemin shtetëror, nuk ekziston shteti apo ligji për ta. Zoti Mesini, ju e përmendët pak në fjalën tuaj çështjen e inflacionit të lartë. Vitin 2025, Kosova të paktën 2 muajt e fundit, nëntorin dhe dhjetorin, i mbylli me inflacion prej 5.3%. Edhe 2026 ka filluar thuajse njësoj, janari ishte pak a shumë në të njëjtat nivele, ndërsa në muajin shkurt inflacioni ka kërcyer nivelin e 6%. Është ndër nivelet më të larta të paktën në rajon dhe në vendet jo vetëm të Bashkimit Evropian, por edhe më gjerë të gjithë Europës. Si ka mundësi që Kosova ka një inflacion kaq shumë të lartë, ndërkohë mesatarja në BE mund të jetë pranë nivelit 1.92%? Po, është e vërtet, domethënë kanë ndikuar disa faktorë. Kemi pas faktorë të jashtëm dhe faktorë të brendshëm. Faktorët e jashtëm kanë qenë, domethënë, pushtimi i Rusisë në Ukrainë, të cilët në farë forme ne jemi importues, domethënë 80 diçka % importojmë, mbi 86% importojmë dhe në farë forme jemi në varur për import, kur jemi në varur për ndryshime politikave gjeostrategjike në përmend ndryshme, neve na rritën kosto e jetesës apo inflacioni. E dyta tash si faktori i jashtëm është edhe ngritja e çmimit të naftës. Domethënë, po reflekton drejt për drejt sepse Kosova nuk ka asetet me rezerva të mëdha për me lëshu në treg për me zvoglu presionin e kërkesës për naftë. Dhe faktori i brendshëm është faturat e energjisë elektrike. Domethënë, ne brenda 4 viteve kemi pas 3 herë rritje të çmimit të energjisë elektrike dhe këto kanë prodhu inflacion të vazhdueshëm. Dhe e katërta, faktori i brendshëm është rritja e pagës minimale. Ne në ekonomi e mësojmë nëse paga minimale rritet pa produktivitet, prodhon inflacion. Dhe në farë forme inflacioni i vazhdueshëm nga janari i tutje është prodhu nga rritja e pagës minimale, e cila ka shku 450 euro, prej korriku do të shkon 500 euro, dhe përsëri do të prodhon inflacion. Flitet, domethënë, është e padiskutueshme dhe ngritja e çmimit të energjisë elektrike përsëri do të rritet. Tatimi në pronë do të rritet, kështu që viti 2026 për kosovar do të jetë shumë sfidues. Shumë sfidues sepse qeveria nuk konsultohet edhe me bani një plan gjeostrategjik të cilën në periudha fat shkurt so kanë morrit, periudha fat mesëm dhe periudha fat gjatë. Domethënë qeveria vendimet i merr vet, gjithçka i tek kryeministri, gjithçka është i gjithdijshëm, mos tham që është ChatGPT e Kosovës dhe s'ka nevojë më konsultu. S'konsultohet me asnjë sindikat, nuk diskuton me asnjë sektor, as me sektorin e bizneseve, as me sektorin e akademisë, as me sektorin e pedagogëve universitar. Domethënë vendimet i merr vetëm ai, sepse ai është i gjithdijshëm. Zoti Mesini, mendoni se arsye më madhore ose që mund të kenë ndikuar më shumë janë arsyet e brendshme apo efektet e brendshme? Gjithmonë flasim për inflacionin. Sigurisht se mund të jetë rritja e çmimit të energjisë për familjarët, dalja e bizneseve në tregun e lirë të energjisë, por edhe rritja e pagës minimale, sepse në lidhje me efektet e jashtme, edhe vendet e tjera të rajonit importues janë, por në Kosovë efekti është më i madh. Po në thash, në momentin që kishmi problemet globale të importit të produkteve të ndryshme dhe nuk e kishmi një stabilizim të ekonomisë e ekuilibrit kërkesë ofertë dhe në të njëjtën kohë faturat e energjisë neve na urrëçin, edhe normal që prodhojshin inflacion. Domethënë e para dhe e dyta, të shumica e bizneseve fatura e energjisë elektrike ka arrit mbi 100%. Domethënë mbi 100% ju ka arrit fatura energjisë elektrike. Dhe për një gjë të tillë, domethënë në mënyrë automatike janë detyruar bizneset që ta rrisin çmimin e produkteve. Dhe nuk ka ndodhur, domethënë po na ndodh që 4 herë 3 ose 4 herë na ka ndodhur rritja e çmimit. Dikon mbi 125% është rrit çmimi i energjisë elektrike. Dhe për neve sot aktualisht nëse kalon mbi 800 kW, çmimi i energjisë elektrike mbi 800 kW në Kosovë, nëse kalon, është më i lartë se këtë vendet e Ballkanit Perëndimor, edhe duke përfshirë disa vende më të zhvilluara të botës, siç është rasti i Suedisë.
Do të thonë 15.4 e diçka cent e kemi kilovatin për orë, do të thonë kilovatin në qoftë se kalon mbi 800 kilovat. Zoti Mesini, Banka Qendrore e Kosovës në një situatë tillë inflacioniste, ka çfarë bën, ka mjete në dispozicion, sepse Kosova ka një monedhë e cila është emetuar dhe menaxhohet nga një bankë tjetër që është Banka Qendrore Evropiane. Banka Qendrore e Kosovës ka mundësi për shembull çdo mjetet e financiare të cilat i kanë trusit pensionar një pjesë të tyre mi shtinë në qarkullim me para, domethënë me lëshu një farë forme, një farë mundësie për me thyqit krizë e para. Dhe e dyta, mjetet financiare ne kemi pas Agjencionin Kosovar të Privatizimit, që janë privatizu pronat. Dhe ka një mjet financiare, nuk e di saktësisht se sa janë mjetet financiare, dhe edhe ato mjetet financiare ka mujt Banka Qendrore të i kanë në mbikëqyrje dhe të jep bizneseve të cilët kanë një projekt afat shkurt, afat mesëm dhe afat gjatë, të cilët e mbikëqyr dhe të jep një garanci. Një premtim të tillë e ka premtuar nëpërmjet Bankës Sovrane kryeministri ende pa u bë kryeministër vitin 2019, mirë po realizimi i saj e ka pas formuar një bord të asaj banke, mirë po rezultate nuk kemi asgjë, vetëm kemi fjalë, letra dhe persona të cilët paguajnë. Që kjo Banka Sovrane kishte qenë shumë mirë nëse mjetet financiare ishin investuar në vendin e duhur. Ndërkohë, zoti Mesini, edhe një pyetje në lidhje me situatën, ju e përmendët pak gjatë fjalës tuaj, çështjen e çmimeve të naftës, rritjen si pasojë e konfliktit në lindjen e mesme. Është efektuar me një rritje e çmimeve dhe si është i ndërlidhur tregu me zhvillimet ndërkombëtare, reflektohet si rritja ashtu edhe rënja e çmimeve në këtë periudhë të konfliktit? Është e çuditshme në Kosovë. Domethënë në momentin që i ngritën çmimet në tregjet botërore, në mënyrë automatike bizneset kosovare i ngresin çmimet e naftës apo derivateve. Por në momentin që zvoglohen çmimet në tregjet ndërkombëtare, domethënë këta nuk e zvoglojnë çmimin derisa të furnizohen me një çmim tjetër. Domethënë shkon me një periudhë caktuar kohore. Kjo është një mendësi dhe keqpërdorim të cilën e shfrytëzojnë bizneset dhe një mindset primitiv të bizneseve kosovare. Njësoj edhe në Shqipëri, zoti Mesini. E njëjta gjë edhe në Shqipëri. Por këta shfrytëzojnë gjithë moment, sepse institucionet kosovare, siç është Inspektoriati i Tregut, është inekzistent. Domethënë është vetëm sa për improvizim. Domethënë shkojnë me shkumin te një kompani, vetëm e bëhet disa foto për rrjetet sociale me publiku, që janë aty mbikëqyr sistemin e tregut, keqpërdorimit dhe manipulimit të çmimeve, por në realitet nuk ndodh një gjë e tillë. Një kërkesë të tillë në muajin dhjetor keqpërdorim ose manipulim të çmimeve e kanë bërë një kërkesë të Inspektoriatit të Tregut në muajin dhjetor, 22 dhjetor të vitit 2025. Edhe të Autoriteti i Konkurrencës për shkak të mashtrimeve dhe keqpërdorimeve të tyre. Sot jemi në 15, domethënë jemi në mars, në mes të marsit dhe ende në përgjigje nuk ka marrë prej institucioneve kompetente. Dhe për ta mbyllur bisedën, zoti Mesini, sa është efektuar, pra sa ka qenë çmimi i hidrokarbureve në Kosovë dhe me sa është rritur përgjatë kësaj periudhe të konfliktit? Në qoftë se filloj me para konfliktit, domethënë ka qenë dikun çmimi për 1 litër naftë ka qenë një herë 20, ka pas pumpat benzinës që ka qenë një herë 20 cent, një herë 22 deri një herë 25. Tash aktualisht është 1.50, varësisht kemi disa pumpat benzinës. Po, më pak se 1.6, shkon 1.55. Domethënë, ki edhe vende, për shembull siç është qyteti i Gjilanit, që ki një diferencim, domethënë 1.45 e merr litrën e naftës, për shembull Ferizaj ki 1.55. Domethënë varësisht prej qyteteve, po lëviz çmimi. Për këtë arsye e thash që domethënë diferencimi i çmimeve Gilan Ferizaj është 31 kilometër, janë dy qytete parafërsisht njëjta si ta thysh Vlora me Durrësin. Dhe çmimi dalloi ke 22 cent më lirë ishken në Gjilan se sa në Ferizaj. Domethënë për këtë arsye ishin inekzistente institucionet kompetente që duhet të mbikëqyrin një gjë të tillë. Dhe e para dhe e dyta, për momentin çmimi varion çto 1.5, 1.55.
E qartë. Euro është fjallë. Po, euro. Zoti Mesini, ju falenderoj për këtë lidhje drejt për drejt në studion e televizionit Skan, ditë mbarë.